një stuhi në një got uji. Por se është një stuhi? Nuk ka as logik, as racionalitet fare në mënyrën se si trajtohet, kur mund të fshtrohet një pyetje fare e thjesht në këtë marrëveshje. Pse duhet qeveria Edi Ramës dhe ministri Bushati, pra e gjithë majoranca, të hyjë një negociatë të tillë kur ne e kishim marrëveshjen e 2009-s? Nuk është kërkuar nga pala greke kjo. Marrëveshja e 2009-s nuk shkon në 12 milje detare. Më lejo, s'ka lidhje. Ai është parim botror i ndarjes deteve, barazlargimi. Jo, aktualisht që flasim, Greqia me Italinë dhe me Turqinë ka 6 milje ujëra territoriale dhe Shqipëria ka 6 milje ujëra territoriale. Aty ka ligj Greqia 6 milje. Po, dhe ne 6 i kemi. E mbrojmë mbante 12 ose 1 milje. Ti hy thelbit. Pra, kjo nuk është një marrëveshje që është rinegociuar nga pala greke. Pala greke ishte shumë e lumtur me marrëveshjen që kishte. Donte vetëm ratifikimin. Se në 2009-ën Leoni ja kishin dhënë gjitha. Ishte mirë, ishte keq, s'mund ta them unë, e tha gjykata kushtetuese, e shpalli atë marrëveshje antikushtetuese dhe jemi në kushtet reja. Kjo qeveri i hyri një betejë dinjitoze për të ulur si e barabartë me palën greke. Dhe nuk është e thjesht, ju lutem, kur raportet e forcave janë të tilla që qeveria greke sigurisht